gjykimin e tyre, ne do kemi qëndrimin përfundimtar për këtë çështje. Pra, të gjitha këto orzojnë jo një, po tre qeveri. Edi Rama kalon si kur s'ka ndodh asgjë. Në vend të një dorheqje të menjëhershme për rastin Klosi, për rastin Fero, Erion Velia, në vend të një largimit më njëhershëm për rast e rrugës Don Belushi, vazhdojnë mashtrimin çdo ditë ndaj qytetarëve. Atëherë, fjala u takon qytetarëve. Nuk ka asnjë zgjidhje tjetër përveçse një revolucioni të vërtet për të përmbysur këtë regjim të pashembull. Edi Rama, kundër përgjigjet e këtyre skandaleve, organizon në një rast të pashembull historin 31 vjeçare të këtij shteti. Darkën famzez me shefat e komisariateve të vendit, e cila darkë është në shkelje absolute flagrante të ligjit mbi statusin e policisë dhe të çdo ligji dhe parimi tjetër. Darka ishte një përpjekje Edi Rams për të shtërguar radh para stuhisë së revolucionit që ai ndjen. Darka ishte një eveniment kriminal elektoral. Kriminal elektoral. Masi ai nuk ka normën të veprojë ndryshe përveç se të shkelmojë votën e qytetarëve. Ftoi të gjithë demokratët të hapin një regjistër të veçantë për çdo shef komisariati dhe të regjistrojnë çdo akt të tij. Çdo akt të tij. Një libër për krimet. Udhëzimet e dhënë nga Edi Rama janë colpo di grazia për këtë institucion dhe darka që u vë. Pasi largoi drejtorin e shërbimit informativ për Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe emroi njeriu në vetë militant të Partisë Socialiste, shëndroi shërbimin informativ në një institucion të Partisë Socialiste, ky kaloi dhe në policinë e shtetit me këtë platformë. Pra, fjalën, zgjidhjen e jep do t'a jap vetëm revolucionit demokratik. Qytetar, ju e shifti vetë. Se kush qeveris dhe kush shkojnë taksat para tuaja. Këto janë u zbuluan rastësisht se sa dyshek janë të mbushur me euro të këta ministra, sa tunele mund tjenë të mbushur anë surel me arka me euro, atë vetëm revolucionit do mund të asëroj. K
kemi të bëjmë pra me një shpërthim të të mërshëm të gjirizëve të kësaj, të korupcionit, të vjedhjeve të kësaj qeverie. Së fundi, duhet të denojme forcën më të madhe.